Ladies and gentlemen, përshëndesim nga Tërbaçi. Mirëdita të gjithëve, mirë se erdhët në një nga fshatrat legjendare. Jemi këtu me Irisën, e cila është nga... Përshëndetje nga Tërbaçi. Nga Tërbaçi, e jatë nga tregosh dhe këtë muzeun lapidarin. Ky është lapidari, ku janë shënuar gjithë emrat e dëshmorëve aty. Ti vetë je nga Tërbaçi? Po, sigurisht. Jeton këtu apo? Tërbaçi. Unë jetoj në Vlorë, por shtëpinë e kemi këtu ende. Unë kam prindrit këtu që vazhdojnë jetojnë. Ka pak njerëz që vazhdojnë jetojnë në Tërbaç, megjithatë ne gjithmonë kthehemi, rikthehemi, të paktën në familja ime, por e di që edhe shumë familje të tjera. Po pse ike kurike? Pse ika kurika? Kurika ika sepse shkollimi. Arsye kryesore, po. Ndonjë për punë, për... Po, normale, për punë e për të gjitha, por sigurisht që nuk kam shkëputur kurse si kur në Tërbaçi, sepse thashë edhe pak më parë theksova që prindrit e mi vazhdojnë jetojnë këtu, dhe pavarësisht se u shkëput në për një farë kohë, ne u rikthem sërish këtu, shtëpinë e kemi, vazhdojmë vim, dhe muajt e verës kur kemi pushime, do me thënë shumë dit i kalojmë këtu në Tërbaç, fundi-fundi të zhvendi jonë i zemrës, dhe rënjët këtu i kemi. Për çfarë një Tërbaçi? Për shumë gjëra. Për shembull? Për shembull për traditën, për zakonin, për këngën, për njerëzit, për punën, dhe... Sigurisht edhe njerëz të tjerë që ju do takoni gjatë këtij rrugëtimi do flasin dhe dinë më shumë se mua normale, por do të mësoni shumë edhe duke takuar këta njerëz dhe duke qëndruar vizituar shtëpitë këtyre njerëzve sepse do vizitoni edhe shtëpitë të banorëve këtu, të cilët si edhe shtëpinë time, të cilët do të tregojnë shumë edhe më shumë edhe nëpërmjet mënyrës se si do ju mirëpresin, sepse mikpritja është një nga zakonet kryesore të Tërbaçit. Mikpritja është baza në që se mund të quajmë një nga gjërat që tërbaçetët e bëjnë më së miri, të shkon të roket në një dera, të thonë hajde, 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 ulu, ulu, do të qerasin, apo do të japin diçka për të ngrënë, dhe zakonet, pasaj që vazhdojnë, respektojnë dhe sot e kësaj ditet, pak të nga familje që kanë gelë këtu, edhe ne pasarësit i kemi trashguar. Ndërkohë këtu jemi me një flat të lehtë në anë të, në mes të pishave. Këtu e kanë bërë një vend me gjelbërim në çdo vend me pisha dhe këtu është lapidari. Lapidari, po. Ja ku e keni. Ç'është ky lapidari? Të shkruar 1944 janar, 20 janar 1944 është e shënuar dhe keni të gjithë këto emrat e brigadës, të dëshmorëve të brigadës së 5 sulmuese. I keni të gjithë emrat aty mbas dhe është një, si mund të them, një dokumentim shumë i mirë i të gjithë personave që kanë dhënë jetën për Adveun. Një përkujtimore e mirë që... E ditë çfarë ju thatë që parë për pishat, po ju këtu në Tërbaç do shikoni që në të vërtet, do shkojmë edhe tek muzeu lartë, edhe tek Pallati i Kulturës, do shikoni që pishat është, keni kudo, pisha, vënd, që do me thënë ka pisha, që freskia, aroma e tyre, të gjitha me ratë. Janë mirë mbajtur shumë më përpara, tani janë lënë edhe pak pas dore, duke qënë se njerës nuk ka, me gjitha të bukurin se kanë, e kanë ende, do me thënë se kanë të eqër. Tjetër të i dëgjojmë, tjetër të shikojmë, hajtë shikojmë. Do të shikojmë, pa tjetër. Tu te ky vendi, ne un kam prezantuar si edhe shumë shoqe dhe shok të mi dikur, do me thënë. Kur kemi qenë në shkollë, do kur kemi qenë në shkollë, normale në shkollë ne kemi shumë lart, vinim në këmbë këtu të gjithë, si klasa. Ekskursioni ishte organizim për 5 majin, apo dhe për festat të tjera, dhe unë e mbaj mend edhe sot e kësaj dite një vjersh që i mat ka shkruar për mua, për datën 5 maj, dhe është pikërisht data 5 maj, dita e dëshmorit, lulet e rinis, simbolet e kombit. Ata jetën dhanë për liri atë dhe të qetë të lumtur të jetonim ne. Me gjakun e tyre shkruar historia, me pushkën dhe mendimin u thur lavdia. Të kujtosh dëshmorët një ditë është pak, por vepra e tyre ne na ndrin çdo hap. Dhe pikërisht kështu e kam recituar. E mbaj mend, kisha me shumë pasion, ma kishte shkruar babi i mat, i cili është edhe këngëtar njëkohësisht, edhe nuk e di, e kishim shumë për zemër atë fest, kalonim shumë bukur dhe një nga pjesët më të bukura të jetës time është pikërisht fëmijëria. Do ta kuptoni pse kur të shikoni Tërbaçin. Por sigurisht do të jetoni me mua në atë kohë që të kuptoni, nostalgjin që kemi, ëndrat që kemi pasur, mënyrën se si kemi jetuar dhe shoqërinë dhe dashurinë që kemi pas me njëri tjetrin. E që vazhdojmë besoj ta kemi. Sapo i
bën rrugën e Tërbaçit nga poshtësh gjitha jo malore, ecë, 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 kjo që rruga paka shumë këshu, janë mes të rrugës një gomar, atje kishte trafik, del një ujë këtu nga një, këtu shikojmë një listë të madhë edhe një rap të madhë, papali, një nga trojmë dhe në njërë, një rap të madhë, edhe këtu quhet Çezma e Koligjit. E mamën nga emri Kolagji që është mi emër, e Çezma e Koligjit quhet kjo këtu, këtu mirin ujë njerëzit atje. Ujë ka në çdo vend këtu, se s'është thënë që kanë jetuar këtu brenda, kanë jetuar dhe në për shpellat përreth, në për malat përreth, janë mbledhur avash avash dhe kanë zbritur këtu. Ne sidoqoftë do hepim dhe do vemi tek një shtëpi këtu që na ftuan për të vajtur dhe për të parë se si jetojnë dhe ç'bëjnë. Pra të na mirpresin. Hajde ne çu. Dysta 5 grad malore. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju shini. Hallo. Mirë. Ç'tan punët? Mirë. Si veni? Ti atë kishim me vete. Ç'tan punët? Mirë, mirë. Këtu janë shtëpitë sipër me apo të poshtme të? Jo, kjo është, shko, këtu është qendra, domethënë, qendra e fshatit. Ka të qendra shkolla. Po. Po. Qendra fikse domethënë. Ka rrugë akoma, domethënë, i ke ikni edhe kamerë. Po, ke akoma shtëpia edhe më lart domethënë. Po pse kanë bërë këtë? Ka dhe pastaj është ka dhe gjurmë më lart që kanë qenë në ershmëri domethënë. Do të bëj një pyetje, pse kanë bërë kaq lart na diqet? Fshatin. Po jemi mësuar ne me kushtet të vështira. Më thanë që ka qenë më lart akoma, domethënë ka pat njerëz. Po, ka, po, ka gjurmë. Unë i kam parë. Ka pat njerëz në po. Po në rrugën e malit, po. Edhe që mos jetoni kushtet vështira kanë zbritur edhe kanë hipur jo, më mirë. Ndoshta në ato periudha ata kanë qenë edhe janë fshehur për shkak nga horditë huaja, nga luftrat e tjera të tjera. Po, jo këtu çdo bënte turku të vinte, domethënë nëse turku të pushtoi këtë vendin. Dhe, po mendoj që ka qenë pushtuar, po realist ka qenë pushtuar, se edhe pashallarët ishin shqiptar që drejtonin. Po kishin një të vendit që merrin pushtim, se, po mbajnë blidhin taksa. Pasi se këto zona tona kanë, do nuk i kanë pranuar taksat asnjëherë. Edhe pse quhet Tërbaç? Po Tërbaç shkopa nga ata që thonë, domethënë, po lexoja para pak ditësh, kishte edhe një profesor Bardosh Gaçaj që ka bërë enciklopedinë që ka botuar tani është nga Tërbaçi. Andaj. Ai thoshte, domethënë në regjistrin turk të 1430 ca diçka e tillë, njihet si Dirbaç. Pastaj ka marr formën Tërbaç, mund të vinë domethënë nga fjala të Tërbashk ose Tërbaç, e thon shumë versione, por nuk është domethënë s'besoj ti atë saktë. Ideja është që më para, domethënë para kësaj periudhe ka qenë edhe një fshat Marmar diçka e tillë, edhe ka pas dhe Shëngjergji. Dhe Shëngjergji është një vend shumë ka, domethënë ka gjurmë kishe, ka gjurmë tempulli, ka gjurmë ka, domethënë kam parë vetë që ka vare ilire, ka dhe ceramika të ndryshme. Që është në rrugën e malit dhe është diku te mbi 800 metra. Arrit deri 1000. Është vend me histori, sa jemi këtu, sa metra jemi? Këtu fiks 500 e gati 600 metër. Malsi. 600 po 500 e car. Afër si 600. Super. Ju vë përgjën këtu, mirë është? Mirë është mirë, unë faktisht jetoj në Vlorë, se jam në punë në Vlorë, po vi gjithmonë. Vi për fundjavën, thua edhe për fundjavën, po. Vi fundjavën dhe po organizoj diçka, organizoj ture me njerës. Edhe këtu si shikoni, bëjnë shtëpit po, në... Domethënë, atje shkëmbi shtëpia mi vetë, shkëmbi poshtë. Po. Ca gurë të vënë këtu për të bërë kopshtrat edhe këto gjërat që kanë atje të gjitha me... Kanë bletët andej për shumbull. Këtej e këtej. Ka bletët atje gjitha dhe tani po qelin lullet avash avash. Po dalin gjarë print avash avash. Uj, kanë atë rallojet. Erdi pranvera, lejdi sinë. Pranvera ka ardhë me kopë, po. Me lullet e para. Super, super, bravo. Kanë pëlqen ajo që bënde ajo të lumi në vijan kuja që kalon lumi. Me këshu. Me... që ka lëbën rrugën, do më thë nuk e di nga... në vijen është apo... mos të nga... Qabën? Në vijen që lëvis, me një tip komerdare. E, në Bern, në Bern. Në Bern, po. E, me dyshek, me se të mundemi. Me kushtere të anore, ta mu. Në një këshu, në një... karoc me kuzhinjeta, të dalim deri poshtë. Ta mu ma vendu. Keni? E, s'kemi, ato kanë vite që janë ashu. Po e bëjmë, ta mu. Shikon. Se me gomar të zbresës, gjuna gomari deri poshtë, se ngordh. Qisa poshtës, ja. Të ta tregoj kameramani, sa poshtës, rruga poshtë. Rruga poshtë kameramani, e mirë, i këmë të... Po unë e di se kështë të ndaj e ka pan stil. E, të zinë, sa poshtë që qenë ka.
Të zinë ne që erdhëm më të lartë, bra, se u lodhëm. Jo ti, ti e mirë, ti nuk zbritë. Erdhëm brënda. Tëftuar. Ja, kanë vërën dritë këtu, i bëjnë me hekur, çdo gjë në mënyrë tradicionale, si që shikoni. Me një vend për të ndënjë, ati e kanë bërë me trungje. Jo se s'kan leke, kupton, po se kështu e kanë bërë për mënyrën tradicionale të gjërave. Kanë mbjellur bim të ndryshme, lule, limon, shikoj atje unë, kujdes, kujdes kamerama, se të na bish. Ka dhe ca shkalla atje. Edhe si gjithmonë një nga mjetet më të bukura që kanë shpikur, se njerëzit kanë shpikur rrotën, edhe këtu e bëjmë me një lloj karroce. Ku do na përshëndetje? Si jeni? Si kaloni? Si jeni, po mirë. Ç'ton punët? E ç'a bëni? E zonjë shtëpis. E zonjë shtëpis. Ku të ulemi të shikojmë? Ja, ja, ka të dytë atje. Në katë dytë. Përshëndetje. Si jeni? Ti je Juli? Unë do jem. I zoti shtëpis. Që po, që po shëndet. Si u ecin punët? Mirë, mirë. Si është jeta këtu në Majt Malit? Mrekulli. Bie borë këtu? Ja, si që shikon, deri në... Prill. Ja, bora si për atje. Dhe të regoj kameramani ku është bora. Si për kameramani bora. E, brava. Po si të venë punët, mirë? Po mirë, ja. Malore, si që shikon për tërbaqe dhe dyshez më mrapa. I ka jeta këtu? Po vetë nga të kemi kështu. Nga borëshi, Sarandës. A, që ke joni. E, këtu afër. Ja, një dyshez deri për poshe dhe. Se më thanë këta pa unë ato si ndjekë fare, dhe shtë e koncepti jonë, po fëmit atje më banë si. Asi jenë tek përpute, në? Janë të rinjata, jo si jamë. O, të vërtetë, thëmë, masë kam qënë. Jo, unë kam qënë tifoz me këtë dukata si në që i thonë. E, tani, më zurë e ngushtë, u si shohë për vete. Që i thonë ati se arroba ata? Tani? Dukat asin. Me se i një marrë këtu, me se mereni, me... Mirë, u mëllën kooperativa të këtë. Unë pensionë kam ca bletë aty. Me bletën? Edhe me pulla. Me bletë dhe me pulla. Edhe me gruan aty. Po, dojtë merët njeri u me njeri. Susani me profesionë. Keni qenë mësues, këtu në Tërbaqë. Kemi ardhë në familje mësues, ashtu, më thënë, Tërbaqë. Si kanë qënë në dzënësit këtu pas viteve 90? Pas 90-ës në vitin 2000-2001, këtu ishin 270 dzënës, i kishte shkolla këtu lartë. Në Tërbaqë vetëm, apo vini nga... Jo, vetëm Tërbaqë, vetëm fëmijët e banorëve Tërbaqë. 270, po sa banorë ka pa? 270 shtëpi ishin 1500 banorë. Pasaj me kalimin e kohës u boshatisën se rrugës kishte, u varfërua, u prishën çdo gjë që e ngritur këtu, po u prishën çdo gjë dhe pastaj njerëzit si për më mirë ikën, po... Sa fëmijë ka shkolla tani? Tani janë, nuk e di të them drejtën, po një... Jo, janë 30, më pak, një ishte ca nxënës, po ata vënë... Ikin këtu edhe verë në horë të Vranishtit, atje është shkolla, është shkollë e bashkuar, ka gjithë fshatrat e krahinës. Nga 270 në 27, dhe me thënë, karën 90-at popullësis përinore. Pasë e ata që lindën Kalamaj Kani, kur ja shtetit, janë kurbet, të lindëm ne, pleqt, se këtu ja, 4-5 familje janë që kanë Kalamaj. Të të se ka qenë kërëtare komune, tre legislatura. Të nuk dina ato gjëratës, mere me politiku. Jo, po mirë, për ekonominë, them. Jo, unë do thosha që ekziston dhe mënyra të adoptoni. Ka shumë fëmijë të cilët janë pa prindër edhe në qofë se doni të shtohet popullësia, mund dhe të adoptoni, së shte thëmë të lini ju të rinjë. Ja, adoptojmë ne, po ne së bëjmë, do shërbëjmë vetës, pa mirë është që të adoptojmë. Po i bëni ose ju të rinjë një, si bëni? Ku jem të rinjë? 73, Ky i ftohu fare fëmit. Në Amerikë në gjerën prija 7-18. Sa më shumë lek të këtë një zonë tashme? Jo, duhet të nëzjerë aty të adoptimi. Të adoptimi. Më thotë kjo djali vogël mbi të cilin jam tani. Më thotë, edhe shkini ju, tani përdojnë fëmit në laborator, thotë. Bëni një laboratore e mbani, thotë edhe. Mu hiqë një qafe. Edhe pullat bëshin një nga një, u bëm pas tani inkubator. Arritëm që dhe njerëzit tani i bëjmë si që i do me flok të kuqe, me jeshile, me të bluta. E bënë, e do gjusëm kines, gjusëm indian e bënë. I këmë të lartë, ne, se tani se... Këto muhabete janë për shtuar popullsin. Jo, ju mund të ashtoni, ne jo... Ju po. Po thamë si ta bëni ju, pa ne. Jo, ne se bëjmë dot. Ju që e bëni, bëni nga 4 nga 5. Edhe atëre të rëngoni që jeni patriot. Patriot jemi, po me se dojmë.
E se do imam, se ju të pak të një në këtu me nëjtë delim. Me ata që kanë bajtur pare tanë, ata të pare të me. Pare të tuaj këshin dhe toka, po. Mua mu duk shaka, kur tha kjo do vi juli edhe. Me këto robët e punës nuk u vesha fare. Unë doa të të shosë si që je, edhe u kështu isha kështu erdhe. Ku punë? Mirë, po mirë. Nëse u duemi për nën gjë, në ashti rëni lirë vetëm. Pos në udeshe do punosh. E ne do të kapëm me video në ami vete. Dakort. Do të nxjerrim fiks si që jene të vërtete, shikon? Jo, jo ashtu. Dhe ikim lartë. Jo ashtu, jo. Hajde, dhe ikim. Kjo është pamja që u thoshe. Ja, që ta shohun, shihni dhe ju po të doni, kape qik Donald si është pamja? Ja, se qa shiko ju, kur vinë të tërbaq. Qa do shikoni dhe ju do me të më të vinë të tërbaq? Gjithë kjo pjesa këtej, me malet me borë, me pishat, me nja 2-3 fshatra më të tuti andej në përcepa. Edhe këtu e shikon turkun që 15 ditë për para se të vi. Shikon në anëhetejme. Hajde në tërbaq, se ka dhe histori, nuk është vetëm natyrë, ka nga gjitha. Bukur. Ne jemi fshati që e flasë më pastër gjuhën Shqipe. Ju jeni fshati që e flisni më pastër gjuhën Shqipe? Më pastër gjuhën Shqipe. Jo, jam në ato të malësit. Ua vla! Në solën këtu lëngë thane me mjaltë, edhe nga nga tjetër një gliko, portokalli. Unë s'bje dakord që e flasim më pastër, po nuk e flisni më pastër, se e flisni me theks dhe ju. Theks i Vlorës kjo, ndaj. Nëjse, se cili me ndonë se theksi ti është perfekti, edhe gjdo njëri tjetër që fletë ndryshe, themi e fletë keqë. Në të vërtet, gjua ndryshon, vit pas viti, shekull pas shekulli, edhe kur njëri jeton në tërbaqë të majtë malit tjetëri, jeton majtë malit në Roshen, normale që do shtuje dhe gjua do hapet, edhe të njëtë në flasësh një ditë sot, prapë deri për 50 vjetë nuk kuptojsh me njëri tjetërin. I ka këto magji gjuha.